Zonja dhe zotrinimi, mirëmëngjes, mirë se vini në Dita Jonë, unë jam Maulona Minga dhe ju ftoj të qëndroni me mua dhe me kolegun tim, Blendi Sala, në këtë emision që siç e shikoni do të jemi së bashku deri rreth orës 9 me informacione dhe momente interesante, apo të ftuar interesante. Edhe të ftuar, edhe temat që janë kryesore për sot, mirë se keni ardhur në program. Çdo mëngjes në A2, Dita Jonë, për të hapur gjithçka. Dhe ja se çfarë do të ndjekim sot në program. Një analizë e kryer nga Instituti i Studimeve Politike detajon progresin e deri tanishëm të reformës në drejtësi. Do të kemi në studio analistin Afrim Krasniqi për të folur mbi gjetjet e studimit. Sot ngjitet në skenën e teatrit kombëtar komedia Kam zbathur në park nga Neil Simon me regjin nga Lorin Terezi. Aktorët protagonistë të shfaqjes janë Ledion Zoi dhe Anila Balla, të cilët do të jenë me ne sot në studio. Në fjalimin e mbajtur nga zyra ovale, presidenti Donald Trump kërkoi mbështetjen e popullit amerikan për çështjen e murit kufitar. Ai tha se në kufirin me Meksikën ka krizë humanitare, por demokratët e akuzojnë se po mban peng amerikanët. Okej, këto, por edhe shumë tjera do të jenë pjesë e programit tonë për ditën e sotme. Tani pa humbur do të shkojmë tek ajo që quhet kjo datë në histori, është një përmbledhje shumë e shkurtër e disa ngjarjeve të rëndësishme që kanë ndodhur 10 janar. Ndër vitet dhe në fakt shekuj. 1776 Thomas Paine boton pamfletin Gjykimi i shëndosh, Common Sense, me cilin ai u paraqet kolonëve amerikan argumentin për shlirimin nga sundimi britanik në një kohë kur pavarësia ishte çështje ditësh. Eci mëtej në vitin 1870, John Rockefeller themelon në Ohio korporatën Standard Oil, nxjerrësja dhe përpunuesja më e madhe naftës në botë. Historia e saj, si nga korporatat e para dhe më e madhe shumë komshe, përfundoi në vitin 1911 kur Gjykata e Lartë e Shteteve të Bashkuara vendosi se Standard Oil ishte një monopol i palishëm. Si rrjedhim, korporata u shpërbë në 33 kompani të vogla dhe Rockefeller u bë njeriu më i pasur në botë. Në një ditë si kjo, në vitin 1942, ka lindur në Tiranë aktori i njohur shqiptar Robert Drenika, i cili shquhet për larminë e roleve, për kalimet e ndryshme nga dramat tek tragjedia dhe komedia dhe grotesku, autoritet i dashur për gjithë brezat, i cili përcjell mesazhe me peshë dhe aktuale me rolet e tij. Ju urojmë jetë të gjatë aktorit Robert Drenika, si në skenë dhe kudo. Suksese. Por do të përmendim tani nga Robert Drenika, do të kalojmë në një artist tjetër të madh ndërkombëtar. Pikërisht në datën 10 janar të vitit 2016, ndahet nga jeta David Bowie, këngëtar, aktor dhe piktor anglez. Ai ka qenë një nga figurat me më tepër influencë në fushën e muzikës pop dhe rock dhe konsiderohet si nga muzikantët më të mëdhenj të të gjitha kohërave. Por i paharrueshëm, Ziggy Stardust, i pazvendësueshëm, David Bowie. Tojmë gjithmonë. Mirë, do të lidhemi tani me redaksinë e lajmeve për të marrë vesh më të fundit. Mëngjes Erion. Mëngjes Blendi dhe Aulona. Jo një shkurt me zhvillimet kryesore të 24 orëve të fundit. Lufta ndaj korrupsionit është një nga kushtet që Shqipëria duhet të përmbush për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian dhe për të hapur kështu negociatat. Në një intervistë për A2 CNN, ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin tonë tha se korrupsioni duhet luftuar në çdo nivel dhe BE pret që spak pas krijimit të nisë hetimet në çdo sektor, edhe atë politik, dhe të pastrohet me ndjekje penale. Soreka ftoi magjistratët e rinj për të aplikuar në pozicionet bosh të institucioneve të reformës në drejtësi deri në fatin përfundimtar, që është data 7 shkurt. Burime për A2 CNN pohojnë se pas ndryshimeve në qeveri, kryeministri Rama pritet të sjellë furtunë edhe në nivelet më të ulta, duke nisur nga zëvendës ministra, drejtor drejtorie, zyrtar të tjerë. Pritet që sekretarët të përdoret të njëjti si për ministrat, për të sjellë një frymë të re në drejtimin e shtetit. Këto ndryshime mendohet të mos ndodhin më parë se sa ministrat e rinj të marrin drejtimin e dikastereve përkatëse. Supergrabitja e ndodhur gjatë fillim vitit në një argjendari në një qendër tregtare përgjatë autostradës Durrës-Tiranë dyshohet se është bërë nga një grup i cili ka goditur në të paktën 2 raste të tjera. A2 CNN publikoi dje videot e grabitjeve në një argjendari në rrugën e Durrësit dhe një supermarketi në Laprak, të cilat dyshohet të jenë kryer nga i njëjti grup prej 3 personash. Kryeministra britanike Theresa May u përgjigj shqetësimeve të deputetëve për Brexit, duke thënë se do të marrë siguri nga Bashkimi Evropian për kufirin me Islandën e Veriut. Shefja e qeverisë së Londrës theksoi se vendi do të largohet nga Bashkimi Evropian më 29 mars dhe nuk do të ketë shtyrje.
Jeff Bezos dhe bashkëshortja e tij McKenzie, çifti më i pasur në botë, po divorcohen pas 25 viteve martesë. Kjo është bërë ditur nga vetë themeluesi i Amazon me anë të një deklarate të publikuar në Twitter. Aty thuhet se ata do të qëndrojnë miq edhe pse do të jenë të ndarë. 54 vjeçari Jeff Bezos është personi më i pasur i botës me 137 miliard dollar pasuri. Kjo nënkupton që divorci mund të jetë shumë i kushtueshëm. Kaq për momentin, linja sërish për ju në studio. Faleminderit Erion, okej, i kushtueshëm do shta ky divorc, po kam përshtypjen se nëse ka një burr në botë që mund t'ja lejojë vetes. Mirëmëngjes Tanja Porja. Mirëmëngjes. Informojmë tani mbi motin në program, si do të jetë për ditën e sotme. Në fakt, sot nuk është se ka shumë pozitivitet në informacionin e motit, megjithatë nesër dhe vijim do ketë një përmirësim. Shkurtimisht sot gjatë gjithë ditës do të ketë rreshje Aulona dhe Blendi në të gjithë territorin shqiptar, kryesisht rreshje dëbore në zonat malore dhe shumë pranë zonës së ulët, ndërkohë Bregdeti dhe zona ulët do të ketë rreshje shiu me intensitet deri mesatar. Kjo deri vonë orën e mbrëmjes ku pritet një paksim i rreshjeve. Ndërsa dita e premte sjell një përmirësim të kusheve të motit në zonat veriore, vijojnë rreshjet të jenë dhe në zonat lindore, në fakt, ndërkohë vijojnë vranësia të jenë shumë të shpeshta, rreshjet mbeten prezente në sasi të pakta vetëm në zonat perëndimore, pra rreshjet do të jenë shumë të pakta të premten. Për sa i përket temperaturave, sot ka patur një rritje të ndjeshme në orët e mëngjesit, temperaturat kanë shënuar -3, -4 më ulta në zonat malore, ndërkohë që në zonat e ulta kanë shënuar nga 4 deri në 6 gradë gjatë mëngjesit, mezita e sotme ka një rritje të lehtë, presim 11-12 gradë Celsius maksimumi. Ndërkohë dita e premte që sjell shumë pak rreshje se dita e sotme, ka një rënje me mesatarisht 3 gradë në orët e mëngjesit të temperaturave, duke zbritur sërish në -5 apo -6 temperaturat gjatë orëve të mëngjesit, kjo në zonat malore, zbret edhe në zonat e ulta dhe në Bregdet nga mesatarisht 4 gradë që jemi sot shkon diku tek mesatarisht 2, po do të kemi nga 1 deri në 4 gradë në zonat e ulta. Mezita e ditës së premte nuk është se sjell shumë ndryshime të vlerave termike, por çfarë është problematike është ajo që sjell fundjava, që kemi përmirësim të situatës së rreshje, pra nuk do të kemi thuajse rreshje fare në territorin shqiptar, por rënje të temperaturave. Kaq për momentin për motin në territorin shqiptar. Shumë faleminderit, për asaj që ka shi, ngrohet pak, dhe kur nuk ka shi, pastaj ftohet sërish. Po, është vërtet më e rëndësishme që do të marrim çadrat me vete kur të dilin nga shtëpia për kujdes. Atëherë, kemi një pyetje edhe për sot, po. Po, do të pyesim le të themi teleshikuesit tan në lidhje me një temë që duam ta diskutojmë edhe në gjatë emisionit tonë me të ftuarin ton. Jeni optimist apo skeptik mbi reformën në drejtësi? Për këtë duam të pyesim sepse do të kemi Afrim Krasniqi në studio, do të diskutojmë mbi ecurinë e reformën në drejtësi, cilat janë le të themi pritshmëritë, paktën deri tani si ka funksionuar, nëse do të funksionojë e të tjera si këto. Po gjithsesi, njerëzit ky vetingu i famshëm. Ky vetingu i famshëm, po, që është bërë le të themi lajmotivi për një kohë shumë të gjatë në Shqipëri tani më. Presim mendimin tuaj. Super, që na shkruani në faqen tonë në Facebook, mund të vini edhe në rrjetin social Instagram, e do të marrim ndërprerje shumë të shkurtër, do të themi me titull kryesor në disa prej mediat dhe gazetat. Okej. Jemi rikthyer. Ja ku jemi. Dhe një herë tjetër tani do të merremi pak me shtypin online, shojmë disa prej titujve kryesor dhe lajmet e fundit siç pasqyrohen në mediat sociale gjithashtu. Natyrisht do të shikojmë të parën edhe faqen e A2 CNN, ku në vendin kryesor e zë pikërisht ngjarja e bujshme e tij apo jo, është pikërisht pra në lidhje edhe me grabitjen në qendrën tregtare dhe ngrihet një pyetje në edicionin ton të lajmeve dhe pasqyrohet edhe në faqen tonë, kush janë grabitësit e qendrës tregtare në Tiranë. Me sa kuptoj unë, kjo ka ndodhur disa ditë më parë dhe nuk është publikuar, kjo ka qenë ngjarje e ditëve të para të vitit, ndoshta datës 2. Okej. E qartë. Ndërkohë kemi edhe një lajm tjetër këtu, është si ngrohen shkollat e Tiranës, bashkia kemi ngrohje kudo. Kraja gjendje mesetare ku shkojnë 42 milion euro. Në mos gaboj, ka lidhje me debatin që zhvillua dje me Juli Krisafin pikërisht për gjendjen e ngrohjes nëpër shkollat tona. Ecim më tej me gazetën Panorama. Okej, tek Panorama do të shohim tani njëri ndër titujt kryesor është kur e thirre kryeministrin au konsultove me ne, rektori i UBT-s ka pasur një lloj konfrontimi, me sa kuptohet, me studentët e Universitetit Bujqësor Tiranës
pasi ata e kanë pyetur për se çka bëri ai kur kryeministri erdhi për vizitë, disa prej tyre u treguan të surprizuar kur kjo ndodhi disa ditë më parë. Shikojmë edhe një lajm tjetër tek gazetat Panorama, është presidenti Meta i cili ka dekretuar 4 prej ministrave. Tani mungon vetëm firma për largimin e ministrit jashtëm Ditmir Bushanti dhe zvendësimin e tij nga emrimi i ri pra zoti Cakaj. Tek Panorama gjithashtu është kjo pasqyrohet kjo histori pra e gjyqtarit që shtrëngon një nën për favore seksuale dhe gjithashtu para. Ne do shkojmë tani tek një tjetër media online nga shtypi shkojmë njën tek shtypi shqiptar, të lutem. Kemi një listë me mediat nga shtypi shqiptar. Përveç Panoramës, Java News. Po. Shohim se çfarë ka edhe këtu në titullt kryesor të kësaj gazete. Spaku starton gara kriteret që duhet të plotësojnë 15 prokurorët për antikorrupsion. Pra, janë pikërisht edhe ky është lajmi le të themi i fundit i rëndësishëm. Tham që gjatë emisionit tonë do të kemi mundësi që ta trajtojmë gjërësisht edhe këtë lajm me Afrim Krasniqin për të marrë dhe për të mësuar diçka më shumë me të fundit dhe me komentet dhe me perceptimin pra që ka le të themi reforma në drejtësi tek shqiptarët. Vazhdojmë më tej. Po, shikojmë edhe shqiptarja.com. Ekskluzive masakra në Elbasan, zbulohet e kaluara kriminale në Itali e Alibejt, përdorte 5 emra dhe 2 nofka. Pra, është edhe kjo një tjetër ngjarje që pasqyrohet në këtë gazetë. Ka përshtypjen që pjesë e pajisjes në botën e krimit janë edhe identitetet e ndryshme përveç arme. Mirë, shkojmë tek lajme nga bota, kemi faqen e CNN-it. Po, pikërisht kjo faqe, le të themi lajmi i ditës, po, ose i mbrëmjes në fakt, se erdhi vonë, po. Po, sigurisht sepse bëhet fjalë për Jeff Bezos, njeriu më i pasur në botë, themeluesi dhe pronari i Amazon, dhe gruaja e tij, McKenzie, po divorcojnë pas 25 vitesh të martuar. Në fakt 25 vite në Amerikë i martuar. Më shkoi gjatë. Po gjatë, shumë pas kanë thënë. Kudo 25 vite. Po, patjetër, kudo në shkoj gjatë që të shikosh, po çfarë më bëri përshtypje ishte mënyra civile se si ata janë sjellë me njëri tjetrin. Shumë e vërtet. Më trego pak për çfarë ka ndërtuar. E vërtet është sepse edhe kanë shkruar diçka dhe janë shprehur publikisht pas një periudhe të gjatë dashurie dhe eksplorimi, si dhe vështirësisht dhe ndarje, kemi vendosur të divorcohemi dhe të ndajmë jetët tona të përbashkëta si shok. Ndihemi me shumë fat që gjetëm njëri tjetrin dhe jemi thellësisht mirënjohës për secilin nga vitet që kemi kaluar të martuar me njëri tjetrin dhe sikur të kishim ditur se do të ndaheshim pas 25 vitesh, ne prap do të bënim gjithçka nga e paraja. Kjo është interesante. Sa bukur të ndahesh kështu, po ndoshta ose kanë këshilltar të mirë PR. Nëse Jeff Bezos jam kurioze nuk do të ishte pronari i Amazonit, do të ishte ndarë me kaq paqe, dashuri. Nuk e di, varet nga marrëdhënia mes tyre. Bezos është 54 vjeç, McKenzie 48, janë njohur në fillim të viteve 90 në New York kur punonin në një firmë financiare atje, pastaj mbasi u martuan bashkë kur shpërngulën në Seattle, ku Bezos edhe themeloi Amazon.com, që ka bërë atë sot njeriu më të pasur në botë me 137 miliard dollar. Ndërkohë që ish bashkëshorti i tij ishte njohur si dhe autore librash apo. Patjetër. Ky është dhe profesioni i saj. Eci më tej. Tjetër titull tek CNN që është interesante është e ardhmja duket premtuese për pasagerët që do të fluturojnë pasi një mori dizenjosh të reja janë duke ardhur, të cilat kanë aftësinë të fluturojnë në distanca të gjata. Është CNN-i tjetër. Kemi sërish CNN-in tjetër, po më njëherë mbas këtij lajmi që sapo pam, po pikërisht ajo. Dhe po thoya. Këto janë avionet e rinj. Inovacioni i fundit nga Boeing vjen në formën e disa krave, po ti shikosh, janë shumë të hollë avionet e tyre, të cilët lejojnë që avionet të udhtojnë më shpejt, janë gati në kufirin e shpejtësisë së zërit. Avionët ofrojnë maksimumin aerodinamik e gjithashtu kanë krahë të cilët mbështeten në trupin e avionit që lejojnë që të arrijnë shpejtësi të pa imagjinueshme më parë. Krahat inovativ janë zhvilluar nga Boeing në bashkëpunim me NASA-n dhe është dashur gati një dekadë për të arritur tek ky rezultat përfundimtar që e bën avionin duket me vërtet futuristik dhe e ardhmja duket sikur do të jetë më shpejt. Me sa duket po. Mirë, CNN. Eci me BBC-n apo jo. Këtë lajm dua ta komentosh ti se e di që ke me shumë pasion. Mund ta luajmë edhe videon tek faqja e BBC-s, por në fakt është duke ndodhur ndërkohë ajo që njihet si Consumer Electronics Show e vitit 2019 në Las Vegas. Këtu paraqiten lloj-lloj produktesh nga më të ndryshmet. Megjithatë, njëri produkt janë këto
pajisje, janë dy pajisje të reja, të cilat analizojnë frymën e personit dhe pastaj i sugjerojnë atij se çfarë duhet haj, edhe quhen lumen, njëra prej tyre, dhe food marble është tjetra. Janë sa një pip e vogël, janë sa një lull e vogël që duhet ta frysh, është ngjashme me ato testet e alkoolit që ti fryn her pas here, dhe ajo tregon se si e ke tretjen dhe si po i djeg kaloritë. Ka disa ekspertë të cilët thonë se teknologjia e re ende nuk është vlerësuar nga shkencëtarët, megjithatë Lumen ka arritur të grumbulloj $2 milion nga njerëzit që janë të interesuar për këtë ndërmarrje dhe kanë investuar. Produkti i tyre mat nivelet e dioksidit të karbonit në frymën e përdoruesit, dhe firma thotë se produkti mund të monitorojë metabolizmin e njeriut, procesin kimik të shndërrimit të ushqimit në energji. Aplikacioni tregon nëse je duke djegur karbohidrat apo yndyrë dhe të sugjeron se çfarë duhet ta hash për të humbur në peshë. Thot për shembull që sot ke një fileto pule dhe brokoli. Dhe pastaj ti fryn në faktin tjetër dhe ai thot, "Ok, për dark ke për të ngrënë një, ku diun, për shpresoj biftek për shembull." Ti mjafton të frysh, Ti mjafton të frysh dhe ajo tregon se çfarë duhet hash. Madje kishte edhe disa aplikacione që tregojnë nëse ke pirë alkool, se sa kohë të duhet që të bëhesh esëll. Për shembull ti fryn atje dhe ajo thot, "Ok, 2 orë para se të marrësh timonin." Për shembull. Mirë, shumë interesante. Sa atleta po bëjnë disa gjëra deri dje duhet mendonim të analizonin diçka që hanim, duke bërë ato llogarit me mendjen tonë, por me sa duket ja që ka dhe mënyra më të thjeshta. Të matë nivelin e dioksidit të karbonit dhe ja, u bë. Mirë, në rregull, mirë. Le të bëjmë një shkëputje të vogël dhe më pas do të rikthehemi në studio për të diskutuar pikërisht me lajmet nga bota, me atë që është lajmi kryesor. Për momentin është Trump, nuk ka kusht tjetër. Dita e 19 e mbylljes së qeverisë kanë ngrirë financat në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Me ne në studio do të jetë gazetarja e A2 CNN, Rosalba Bejdo, vetëm pas 2 minutash. Ja ku jemi sërish së bashku, siç e thamë edhe pak më parë, do të flasim për ngjarjen kryesore në arën ndërkombëtare, gjithmonë është presidenti Trump, i cili ju drejtua popullit amerikan për krizën e kufirit, pra që po mban të mbërthyer edhe qeverinë e tij. Ai tha se në kufirin me Meksikën ka krizë humanitare dhe se muri ndarës është shumë i rëndësishëm. Për të marrë edhe të tjera informacione përtej kësaj, sepse me sa duket me të drejtë Rosalba Bejdo, që është gazetarja e lajmeve ndërkombëtare këtu në A2 CNN, është e informuar orë mbas ore dhe me sa duket ka dhe zhvillime të tjera. Por që me sa duket Trump po vazhdon të jetë në qendër vëmendjes edhe për këtë dhe duket që është insiston apo jo për të ndërtuar murin. Kjo është një ngërthim, është një ngërthim. Është një ngërthim dhe u prit që fjalimi i Trumpit mund të sinjalizonte ndonjë shenjë kompromisi, mund të sinjalizonte se presidenti mund të bënte ndonjë hap rapa, por nuk ndodhi kështu. Presidenti duket se e thelloi edhe më shumë krizën, bëri të qartë se nuk ka ndërmend të tërhiqet në qëndrimin e tij. Argumentat që ai tha gjatë fjalimit të mbajtur mbrëmjen e së martës ishin po të njëjtat që ka përdorur edhe gjatë gjithë kohës fushatës. Tha se ka krizë humanitare në kufi, se mijëra emigrant vinë çdo ditë, se emigrantët nga Meksika janë përgjegjës për numrin e lartë të krimit, të kriminalitetit në vend, për drogën, për lëndët narkotike, për amerikanët që humbin jetën për shkak të abuzimeve me drogën. Mirë, për t'i parë më në detaje këto, kjo është një kronikë e përgatitur nga ti, që do të na fusë në brendësi të kësaj ngjarje. Pra, presidenti Trump del live në televizor nga Zyra Ovale. Presidenti Amerikan Donald Trump mbajti fjalimin e parë televiziv për kombin nga Zyra Ovale, në atë që u pasi një thellim i ngërçit me Kongresin, që po mban të mbyllur qeverinë prej 18 ditësh. Kreu i shtëpisë së bardhë këmbguli se financimi i murit është i nevojshëm, pasi në kufir me Meksikën ka një krizë humanitare. Sot po ju drejtohem pasi në kufirin ton jugor ekziston një krizë e madhe humanitare dhe sigurie. Çdo ditë forcat kufitare doganore ndalojnë mijëra emigrantë të palishëm që përpiqen të hyjnë në vendin ton. Trump citoi rastet e qytetarëve amerikanë të vrarë barbarisht nga emigrantët e palishëm. Për gjatë viteve mijëra amerikanë janë vrarë brutalisht nga ata që përpiqen të hyjnë ilegalisht në vendin ton dhe do të humbim mijëra jetë të tjera nëse nuk veprojmë tani. Megjithatë ai nuk shpalli gjendjen e jashtëzakonshme që do t'i mundsonte atij anashkalimin e dhomës së përfaqësuesve, e kontrolluar tani nga demokratët. Presidenti kërkon miratimin e një fondi prej $5.7 miliardë për ndërtimin e një barriere të hekur për gjatë kufirit me Meksikën. Në mungesë të mbështetjeve nga demokratët, Trump vazhdon të mbajë të mbyllur pjesërisht qeverinë,
duke lënë pa punë mbi 800.000 punonjës. Pa punë si ka lënë sa ta shkojnë në punë ende, por i ka lënë pa çeqet, sepse pa çeqet dhe këtë javë, kjo do jetë java e parë janare, cilët nuk do të marrin paga. Dhe prapë punojnë, është interesante. Megjithatë kanë reaguar në rrjetet sociale këto ditë, janë shumë të frustruar, madje disa po mendojnë të largohen nga puna, pasi vjen tani periudha kur do të marrin pagën, nuk kanë me se të paguajnë qirat, nuk kanë me se të paguajnë kredit dhe ky është një problem shumë i madh. Le ta themi që ata që punojnë në administrat paguhen më pak se ata që punojnë në biznese të mëdha etj etj, siç është në Amerikë, që do të thotë se janë njerëz që realisht kanë nevojë për ato çështjet janë të varur nga. Do të thosha Blendi është interesante që nga shutdowni është prekur dhe ambasada amerikane në Shqipëri. Ashtu. Vërtet. Thua që nuk paguhen as ata. Ato vazhdojnë të paguhen, megjithatë nuk kanë dalë në prononcime publike këto ditë, kanë thënë që jemi në shutdown. Do doja të shtoja një fakt interesant. Trumpi ka thënë se situata në kufi është një krizë humanitare, megjithatë kjo nuk është e vërtetë. Kritikët e akuzojnë se po zmadhon situatën dhe problemin. Ta analizojmë pak se edhe kjo është interesante apo jo. Pra ai po përpiqet sepse për të kuptuar dhe mënyrën se si, nëse mund të kuptohet mënyra se si. Shkruajnë që New Yorku ishte shumë pisët sepse nuk dalin ta pastrojnë për shkak të kësaj. Të bllokimit. Pra, Trump po kërkon dhe do të thotë që është krizë humanitare. E bën këtë pse? Që të stimuloj gjendjen e jashtëzakonshme apo jo? Nuk është të intensifikojë gjendjen e jashtëzakonshme. Ai do të legjitimojë kërkesën e tij para popullit amerikan. Do të thotë që është shumë e nevojshme ndërtimi i murit, sepse kjo ka qenë një nga premtimet kryesore të fushatës së Donald Trumpit. Me këtë ka ardhur në pushtet dhe shumica e republikanëve, sipas një sondazhi, 77% e mbështesin idenë e murit. Kështu që ai do të justifikojë premtimin e tij elektoral, do të legjitimojë para popullit. Megjithatë, kriza në kufi nuk është ashtu siç e përshkruan Trumpi, sepse ka studime dhe raporte që sugjerojnë që numri të ardhurve i kalimeve ilegale në kufi ka rënë ndjeshëm, nga 1.6 milion që ishte në vitin 2000, ka zbritur në 400.000. Gjithashtu edhe sa i përket kriminalitetit, rezulton sipas sondazheve që numrin më të lartë krimeve kryejnë vetë shtetasit amerikanë dhe jo emigrantët. Kjo është e vërtetë. Me sa po kuptojmë ne, suporti për murin nuk është realisht aq i lartë, sapo the, janë 77% mes republikanëve. Të republikanëve, që do të kanë kundër të gjithë demokratët. Të gjithë demokratët dhe një pjesë të republikanëve. Dhe një pjesë të tyre, pra edhe 30% të po themi shumica e popullit amerikan nuk interesohet. Nuk interesohet fare për murin elektoral, po thon demokratët. Dhe ne nuk kemi sepse të detyrojmë njerëzit që të paguajnë për një mur elektoral të zotit Trump. Shohim pak nga reagimet e demokratëve, po. Fakti është se gratë dhe fëmijët në kufi nuk janë një kërcënim për sigurinë. Ata përfaqësojnë një sfidë humanitare, një sfidë që me politikat e këqija dhe kundër produktive të Trumpit vetëm sa është thelluar. Presidenti nuk duhet të mbajë më peng popullin amerikan apo të prodhojë kriza, ai duhet të rihap qeverinë. Demokracia amerikane nuk funksionon në këtë mënyrë. Ne nuk qeverisemi nga shpërtimet e zemërimit. Asnjë president nuk duhet të vendosë në tryezë opsionin në mbyllje së qeverisë për përmbushjen e tekave të tij, pasi kjo dëmton miliona amerikanë. Mirë, ja bëra çak shumë duhet folur atje. Po ka pasur një takim. Po ka pasur një takim. Sepse kjo ishte para se ata takoheshin, por gjatë mbrëmjes së djeshme, ky është tani i fundit fare. E vërtet, ka zhvillime të reja, pra Trump u takua dje, ishte ai që thiri takimin me demokratët, me kryetaren e dhomës përfaqësuesve Nancy Pelosi dhe liderin e demokratëve në Senat, Chuck Schumer. U duk pati shpresa pra se do të kishte ndonjë kompromis, megjithatë Trumpi ka dalë nga takimi menjëherë disa minuta pasi takimi kishte filluar, sapo zonja Pelosi e ka bërë qartë që muri nuk do të ndërtohet, ne nuk do të japim paratë për murin. Trump ka dalë nga takimi, ka dhënë dorën, i ka thënë bye-bye, me që muri nuk do të ndërtohet, demokratët nuk lëshojnë qeveria do të vazhdojë të qëndrojë mbyllur.
Në fakt është shumë interesante, po shkoj tek pyetja e Trump. Të dyja anët po e konfirmojnë të njëjtën gjë. Edhe shumë edhe Nancy Pelosi dolën dhe thanë që presidenti ul na tha do bëni murin. Jo, i tham ne, atë nuk do të bëhet, mirë pafshim, po. Dhe zoti Pence gjithashtu konfirmonte pak a shumë të njëjtën version. Po, dhe kjo shton frikën e mundësisë pra që Trump të shpallë gjendjen e jashtëzakonshme për krizën humanitare, atë që ai e quan krizë humanitare. Nëse kjo do të ndodhë, do të jetë një përshkallëzim dramatik i situatës, pasi do duket presidenti do të uzurponte pushtetin e Kongresit, nëse mund të thonim kështu, pasi nuk do të kishte nevojë për miratimin e Kongresit, për fondin prej 5. Në një gjendje të jashtëzakonshme ndryshon rregulli. Ndryshon rregulli, nuk do të kishte nevojë për miratimin e Kongresit, do të përdorte buxhetin e ushtrisë për ndërtimin e murit, pra për 5.7 miliard dollarët. Kjo do të ishte shumë e rëndë, do dënohej jashtë për shumë autoritare. Megjithatë Trumpi në fillim, kur mbajti fjalimin e të martës, e la të hapur mundësinë fillimisht se kjo mund të ndodhte, por nuk tha që do të shpallte gjendjen e emergjencës. Pas takimeve që ka zhvilluar me demokratët, i është drejtuar platformës së tij të preferuar Twitterit për të thënë se tani ekziston mundësia e shpalljes gjendjes së jashtëzakonshme. Trumpi duket se do të bëjë gjithçka për të arritur qëllimin e tij, por kjo do të ishte shumë e rrezikshme dhe do të pasojë nga sfida të panumërta ligjore. Në fakt ka patur edhe një reagim të djalit të tij, të paktën që ka bërë buj, po lexoja dje, Trump Jr., i cili ka dalë mos gaboj me një status në rrjetet sociale dhe ka krahasuar, pra është i domosdoshëm të bëhet muri me Meksikën, sepse është njësoj si një kopsh zoologjik që duhet rrethuar nga kafshët, pra kafshët duhet të rrethohen me si kopsh zoologjik. Për kafshët janë meksikanë? Pikërisht pra. Po, dhe ka patur reagime shumë të bushme sepse edhe vetë Trumpi tha mbrëm në Twitter se është një zgjidhje mesjetare, megjithatë është një ka qenë efektive në mesjet, do jetë edhe tani. E ka ndarë mendin, aq do e bëj murin. Sa duket nuk ka kthim brapa. Presim që vi karroca me kuaj në bazë së shpejti. Po, falenderojmë. Shumë faleminderit vërtet. Do të kthehemi tani tek lajmet nga vendi, zonë zotrin, lidhemi edhe një herë me redaksionin e lajmeve. Ka pasur zhvillime sigurisht edhe gjatë mbrëmjes. Krijojmë lidhjen, po. Erion Dushi do të na informojë mbi gjithçka. Le të kujtojmë pak edhe një herë tjetër teleshikuesit pyetjen e ditës, apo jo, nëse janë skeptik apo le të themi deri diku besojnë që mund të realizohet reforma në drejtësi, presim komentet tuaja sepse mbas pak siç e kemi thënë do të jemi me le të themi me një analizë një mirë këtë apo jo këtë situatë, do të përpiqemi të shikojmë pro dhe kundërt dhe gjithçka tjetër, pra dhe opinioni juaj do të lexohet në drejt për drejt në emisionin tonë. Ndërkohë, linjën e kalojmë tek Erion Dushi dhe tek Ja të kemi sërish bashk, Presidenti Republikës Ilir Meta dekretoi mbrëmjen e djeshme 4 ministra të rinj të propozuara nga Kryeministri Edi Rama. Belinda Balluku dekretua ministre infrastrukturës, Anila Denaj si ministre e ekonomisë dhe financave, Besa Shahini si ministre e arsimit dhe Elva Margariti si ministre e kulturës. Ndërkohë nuk ka dekretuar ende shkarkimin e ministrit për Evropën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati dhe zëvendësimin e tij nga zoti Gent Saka. Dështon takimi përmuajshëm mes Tiranës dhe Brukselit për procesin integrues të Shqipërisë, i cili do të mbajë gjatë ditës së sotme. Me takimi është hyrë pa dhënë asnjë detaj. Zhvillimet e brendshme reflektohen kështu dhe në raport me Brukselin në një vit të rëndësishëm për Shqipërinë, ku pritet edhe hapja e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian. Protesta e të rinjve u zhvendos në auditorët e shkollave të larta gjatë ditës së dieshme, ku në disa departamente zhvillohej mësim. Studentët protestues kanë nxjerrë nga klasat shokët e tyre, po ashtu edhe bankat. Sipas tyre, bojkotit duhet të vazhdojë deri në plotësimin e të gjitha kërkesave. Drejtues të fakulteteve ndërkohë kanë kërkuar mbështetjen e forcave të rendit për normalizimin e situatës. Brexit po I kushton humbje të mëdha financiare Britanisë së Madhe. Shumë banka dhe institucione kanë transferuar asete me vlerë rreth 1 trilion euro në vendet e Bashkimit Evropian. Sipas një raporti, 1 në 10 britanik kanë ndërmend të zhvendosin asetet e tyre financiare. Mes destinacioneve më të preferuara thuhet se janë Dublini, Luksemburgu, Frankfurti dhe Parisi. Raporti vë në dukje se rreziku një Brexit pa marrëveshje me Brukselin po ndikon në zhvendosjen e më shumë parave jashtë Britanisë. Së fundmi kultur, filmi The Favourite kryeson garën për çmimet e Akademisë Britanike të filmit dhe televizionit, siç njihen ndryshe BAFTA. Filmi ku interpreton Olivia Colman u kandidua për 12 çmime. Filmi triumfues ndërkohë në Golden Globes
Bohemian Rhapsody mori 7 nominime, po aq sa drama First Man, filmi Netflix Roma dhe filmi musical A Star is Born me Lady Gaga dhe Bradley Cooper. Fituesi do të shpallen në datën 10 shkurt. Kaq për momentin, linja sërish për ju në studio. Faleminderit Erion, është kohë filmash, në fakt është koha kur do të shkojmë sa nga këto filmat jemi mbrapa që vlerësohen. Megjithatë, përveç filmave e rëndësishme sot mëngjes është sigurisht për ju edhe moti. Kemi ta një porë sërish këtu në lidhjen tonë për të marrë vesh se cila do të jetë situata në vazhdim. Në fakt, do flasim për rajonin, pasi edhe rajoni Ballkanit është pak a shumë të njëjtat kushte siç është Shqipëria dhe kryesisht fqinji ynë Greqia dhe Turqia, më pak pjesa tjetër Maqedonia dhe më në veri të Ballkanit. Ato pamje spektakolare të Athinës, do të thënë, mbuluar me dëborë. Neve në pjesën e tretë, pra në takimin tonë të tretë, kemi pamje spektakolare të dëborës në Shqipëri, në disa zona të ndryshme, kështu që edhe në Shqipëri ka pamje. Nuk ka ndonjë ndryshim në fushën termike në kontinentin evropian, pra mbetet edhe ditën e sotme dhe nesër pjesa më e madhe e Europës me temperatura të ulta, jo aq të ulta sa ishin nga data 4 deri me datën 8 janar. Vijon gadishlli iberik Portugalia me temperatura më të larta dhe ishi britanik, pjesa tjetër e Europës mbetet me temperatura të ulta. Ndryshimi do të jetë në fundjavë ku kemi një zgjerim të masës ajrore arktike, duke përfshirë një pjesë të madhe edhe të gadishullit iberik edhe lart në ishull britanik, një pjesë të ishullve britanik, ndërsa përsa i përket rreshjeve, vijon zona e Alpeve të Europës të ketë rreshje me intensitet të ulët dhe deri mesatar, po ashtu siç e shikoni gjithë Europa juglindore dhe pikërisht kemi një shtjellë të fuqishme ciklonare në detin Jon, duke përfshirë Greqinë dhe juglindjen e territorit shqiptar. Pra, juglindja e Europës dhe kryesisht Ballkani mbetet me vranësira dhe rreshje mesatare lokalisht intensive, kryesisht dëbore, shira vetëm në zonat bregdetare. Ky është informacioni për rajonin edhe për kontinentin evropian. Se na kujtove detin Jon, e unë për një moment humba fare në kujtime. Jemi akoma në janar. Po, dhe ishte një verë gjatë në fakt, deri nga nëntori, edhe në nëntor është bërë plazh në Shqipëri. Mirë, faleminderit Anja. Faleminderit. Okej. Shkëputemi për pak. Për shumë pak do të kemi në anën tjetër të kësaj shkëputje zotin Afrim Krasniqi për të folur mbi reformën në drejtësi dhe ecurinë e deri tanishme të këtij procesi. Ja ku jemi rikthyer sërish në studio dhe siç thamë edhe pak më parë do të flasim pikërisht për reformën në drejtësi, për ecurinë e saj dhe në një analizë të kryer nga Instituti i Studimeve Politike, detajon dhe progresin e deri tanishëm të reformës në drejtësi dhe me ne në studio është Afrim Krasniqi për të folur mbi gjetjet e këtij studimi dhe ndoshta edhe le të themi specifikat që ka arritur të kuptojë dhe në perceptimin që ka patur tek shqiptarët për reforma në drejtësi. Mirëmëngjes në radh parë. Çfarë ka detajuar konkretisht le të themi ky studim? Çfarë keni vënë re? Cila është ajo gjë që spikat më tepër? Po në fakt, kur në korrekt të vitit 2016 të miratuar në parlament, ai që gjithë ndryshimi kushtetues për reformën e drejtësisë, do të thashë që ky është prioriteti kryesor kombëtar, do duhet që minimalisht shteti dhe gjitha strukturat e përfshira të hesnin mbas prioritetit kombëtar. Dhe një nga gjetjet kryesore të studimit është që të gjitha proceset që kanë ndodhur deri tani, përfshirë procesi ngritjes të misioneve të reja, apo dhe vetë procesi vettingu në momentin që nisi, është jashtëzakonisht i vonuar. Të gjitha strukturat janë 20 dhe 22 muaj me vonesë, ndërkohë që inspektorati i përgjithshëm nuk ka filluar ende konkurrimi, ndërkohë që duhet të ishte marruar të paktën 2 vite përpara. Dhe gjithë kjo vonesë tregon dy gjëra. Tregon që reforma ka qenë në tërësi një produkt i imponuar nga jashtë dhe nuk ka qenë një produkt vendor bazuar. Tregon që nuk ka një vullnet politik real për të pasur një reformë funksionale në drejtësi dhe tregon që ne kemi mungesë të dukshme të potencialit të aftësive profesionale të individëve të cilët kanë kurajo, qoftë edhe si vit mirë, dhe kanë kurajo për të konkuruar për postet e reja. Ne po shohim që efekti po shkon domino, nëse një palë konkuron për një postë të ri i cili hapet, ngelet një hapësirë e madhe bosh dhe kostoja për atë hapësirë bosh është jashtëzakonisht i lartë. Shqipëria se të shpaq gjykat kushtetuese gjykata e lartë ky është tregues. Atëherë, sepse ka qenë gjithmonë lajme, është një nga temat kryesore, bazuar në sa po themi deri tani. Vonesat.
Për shkak të kujt? Ka një arsye sepse këto vonesa kanë ndodhur pse 22 muaj? Po sepse ne në tërësi dhe politikanët ja besuan reformën ambasadorëve perëndimor dhe duke menduar që ky është një proces i cili dështyr për tyre, dhe praktikisht është shtyrë në pjesën më të madhe të tyre, nuk pati një strukturë pasuese shqiptare e cila ta ndiqte procesin dhe të arrinte ta kapte qoftë edhe ritmin më sa mund kapej. Sepse politika thotë që njëra palë, domethënë pozicionet kanë qenë që njëra palë ka qenë më skeptike, por pala tjetër për shembull kryeministri ka thënë që mbështesin totalisht me gjithçka, paktën politikisht kështu është vendosur. E para në ligjërimin që ne kemi bërë, në monitorim që kemi bërë dhe nga Fondacioni Shoqëria Hapur, ne kemi konstatuar që palët e përdorin retorikën në funksion politikës ditës. Domethënë, edhe ajo që thotë unë për krah, në moment që merret një vendim kundër vullnetit të saj, denigron në mënyrë banale ndoshta gjithë gjyqtarët e prokurorët që përfshihen, ose bën gjitha përpjekjet për të evituar hetimet ndaj zyrtarëve të lartë. Dhe pala tjetër e cila ka bojkotuar në momentin e caktuar parlamentin dhe procesin duke paragjykuar gjithë procesin pa ndodhur procesi. Kështu që nuk shoh midis partive politike në Shqipëri ndaj forcë politike që është realisht pro reformën drejtësi. Vetë aktorët politikë janë kundër sepse i frikson edhe strukturës së cila do jetë pasuese këtë vit, strukturës së pakut. Problemi është tjetër. Si është e mundur që parlamenti duhet ngrinë 7 muaj, 6 muaj më vonë një strukturë koordinimi ju dësh 2 vjet për ta bërë. Si është e mundur që gjithë Shqipëria foli për KLG dhe KLP dhe sot që janë ngritur, njëra prej tyre nuk ka zyre, nuk ka mjedise, nuk ka ende buxhet, nuk ka strukturë dhe nuk janë parashikuar një sër masa të tjera administrative. Si është e mundur që ngritën prokurorin e përgjithshëm për 3 muaj të përkohshëm dhe po kaloi një vit dhe vazhdon të jetë i përkohshëm funksion. Dhe çfarë do ndodh me prurjen sistem. Ne po largojmë individ nga sistemi dhe mirë po bëjmë për një pjesë madhe tyre, por ne nuk kemi futur askënd sistem dhe struktura e re e marrjes së rekrutimit përmes shkollës magistraturës kërkon shumë kohë. Individët do duhet të kenë 3 vjet përvojë dhe 2 vjet studime të paktën 5 deri në 6 vjet për të hyrë në sistem. A ka ndonjë perceptim ndryshe nga faktori ndërkombëtar, sepse ata duket sikur janë nganjëherë edhe më tepër optimistë sa vetë se politikanët. Janë edhe një nga tezat që praktikisht është vështirë thuhet në Shqipëri, por duhet thënë tashmë është se edhe midis faktorit ndërkombëtar ka një lloj më shumë vendime diplomatike se sa juridike. Për shembull, edhe në leximin që është bërë, po i marr deklaratën e fundit të shefes së misionit ndërkombëtar, e cila thoshte nuk kemi arritur të kemi quorumin në gjykatën kushtetuese. Ne s'kemi fare gjykatë kushtetuese. Do thuash quorumin është tallash me realitetin, por pse bëjnë këtë gjë? Sepse duan ta mbajnë gjallë frymën dhe besimin te reforma. Në fund fare të ditës është gjëja më mirë që ka ndodhur në Shqipëri. Dhe ne po shohim që njerëz pushtetshëm, të pasur, të paprekshëm, njerëz që ju kanë grabitur, njerëz të pronësinë, lirinë etj. Po përballen para drejtësisë dhe njerëzit e përkrajnë këtë lloj procesi, jo si një moment i gjyqeve popullore kundër tyre, por si një moment me një shpresë që do vinë një ditë që edhe politikanët vendimarrës do kenë. Në fakt për të qëndruar pikërisht këtu kemi patur dje një intervistë ekskluzive me ambasadorin e BE-s Oreka në A2 CNN, i cili le të themi pak a shumë bën të qartë se çfarë presin sidomos nga SPAK dhe relativisht është deri diku optimist dhe mendon që nëse kjo do të realizohet, ndoshta do të shikojmë edhe mbrapajkurave dhe politikanë të korruptuar. Ju mendoni që mund të ndodhi kjo? Teorikisht ne aty do shkojmë sepse është një proces që ka filluar në vendet e tjera. Ajo çfarë ndodhi në Shqipëri në raport me Kroacinë, në Rumani, në vendet e tjera është një eksperiment shumë i thellë. Të gjithë raportet ndërkombëtare kuptojnë që ky është një eksperiment dhe gjithë po shohin se ky eksperiment do funksionojë në mënyrë që të praktikohet, pastaj ndoshta një hapësirë krejt tjetër. Dhe Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara kanë një përgjegjësi të madhe sepse janë liderit e procesit. Problemi është që është tjetër gjë të bësh deklarime politike dhe tjetër gjë të shkosh tek problemi dhe të merresh të përballesh me problemin. Ne në kushtet aktuale kemi shpallur garën për SPAK-un, e cila është struktura kryesore që do bëjë hetimin. Duhet presim se kush do jenë konkurrent në mënyrë që shpresojmë që kalojnë vettingun dhe duhet të plotësojmë, kemi kandidat për plotësuar hapësirja që ata lënë bosh në strukturën aktuale. Kemi gati dhe kronikën ndërkohë, ose mbaro pyetjen dhe pastaj në çfarë kronikë e cila në fakt flet për këtë situatën e SPAK-ut tani, kushtet janë pak vështira. Okej, dakor, atëherë ndjekim kronikën për një moment dhe kthehemi shumë shpejt në bisedë me zotin Afrim Krasniqi nga Instituti i Studieve Politike. Deri në datën 7 shkurt, prokurorët në shkallë republike kanë të drejtë të aplikojnë në lidhje me pjesëmarrjen e tyre në garën e hapur nga Këshilli i Lartë i Prokurorëve për ngritjen e strukturës së re të posaçme të hetimit. 15 prokurorë do të jenë ata që do të përcaktojnë në këtë strukturë të re, e cila do të japë formë kështu dhe sistemit të ri në reformën e drejtësisë. Megjithatë, kuptohemi drejt, nuk është e thënë që një prokuror ta ketë kaluar vetimin që të kandidojë për SPAK. Jo, ky do ishte gabim. Çdo prokuror mund të kandidojë për në SPAK, e vetëm gjë që ndryshon është që me kandidimin për në SPAK përshpejtohet procedura e vetimit në raport me të. Numri i hetimeve për pasurorët do të jetë shumë i madh. Nuk e përballojnë dot se një ankesë do të reflektojë patjetër cilësi.
I është hapur rrugë kështu ngritjes së prokurorisë së posaçme të hetimit. Dhe 15 kandidaturat, të cilat do të përziten nga kjo garë, do të hetojnë ata zyrtarë dhe politikanë të lartë, të cilët janë gjetur në shkelje me ligjin në lidhje me korrupsionin dhe krimin organizuar. Nga Këshillli i Lartë i Prokurorisë për AD News, Anduaj Allabani. Okej. Kjo ishte. Do të pyesja, sepse njëra nga gjërat që sapo theksuat këtu ishte se ky është një produkt i ndërkombëtarëve, një produkt i huaj. Është kjo një gjë e mirë apo një gjë e keqe? Jo, nëse ndërkombëtar nuk do hynë, kjo nuk do bëj kurrë. Kështu që kjo është pozitive. Problemi është që baza e ndjekjes problematikës nuk është me politikë, është teknike. Për shembull, është e habitshme që asnjë ekspert ndërkombëtar, por edhe ekspertët e lartë të cilët të përfshin, nuk pranojnë sot që kanë gabuar kur nuk kanë paralajmëruar hapësirën për shikurin gjykatën e lartë dhe kushtetuese. Dhe çfarë do ndodh? Ne kemi rastin e kronikës që ju pat, është struktura e Këshillit të Lartë Prokurorisë. Ne kemi aty prokurorë të cilët janë në kolegj, janë duke shirtuar. Imagjinoni sigurisht ata dorëzohen në kolegj, janë 3 prej tyre, dhe imagjino pastaj çfarë do ndodh me vendimin që kanë marrë ndërkohë që janë duke shirtuar në kolegj. Dhe imagjinoni pasojat që do ketë për individët e prekur në Strasburg kur kërkojnë një proces rregullëdhëgjor. Kështu që është një lloj efekti domino i cili duhet ishte marrë parasysh. Duhet kishte gjithmonë një plan B. Nuk pati plan B, sepse palët ndërkombëtare besuan që në momentin që palët do të detyruan për ta votuar, atëherë vërtet do ta mbajnë fjalën. Por nëse ne bëjmë sot listimin edhe të ligjeve, të paketës ligjore, një numër i madh ligje nuk ka kaluar. Janë paktën 1/4 e tyre. Që votuam me 140, por pastaj kjo nuk u mbështet me votimet e tjera që duhet ishin kryer. Pikërisht dhe ky është problemi kryesor. Është interesant dhe perceptimi në publik që është në lidhje me reformën në drejtësi, sepse ne kemi hedhur një pyetje në faqen tonë të Facebookut nëse shqiptarët janë optimistë apo skeptik në lidhje me reformën në drejtësi, dhe të themi të vërtetën, paktën deri tani pjesa më e madhe, një përgjithësi shumë e lartë janë skeptik. Kjo nuk e di pse, po ja për shembull dikush thotë që është një reformë e dështuar, duhet shkarkimi të gjithë juristëve nëpër institucione, por duke qenë se nuk e kemi këtë mundësi, do të mbajmë më pak të përlyerit në korrupsion sa të dalë një brezëri juristësh. Aq më tepër që sistemi i drejtësisë është kapur nga klikat PD, LSI. Është pak a shumë këtu. Reforma nuk është diçka që funksionon një herë. Kam përshtypjen që ajo ka efekte që Ky nga gabimi që ne kemi bërë ligjërimin politik, sepse partitë ju kanë thënë qytetarëve që vitin tjetër do të ketë reformë, vitin tjetër politikanë, do largojmë gjyqtarë prokuror. Në fakt, procesi do zast paktën 5 vjet për nivelin e parë dhe 9 vjet për nivelin e dytë. Edhe nëse ne i marrim këto vite, do thotë desë ka kaluar gjysmë e afatit, kështu që ka ngelur 2 vite gjysmë. Kështu që procesi është jashtëzakonisht i gjatë për të plotësuar dhe për të parë si funksionon. Dje pati një njoftim nga gjykata e lartë që numri i qeshjeve që kanë kaluar si vjet për është rritur jashtëzakonisht shumë dhe ka shkuar 28000 qeshje. Imagjinoni 28000 qeshje në gjykatën e lartë që presin që bëhet fjalë për miliarda para që priten për të marrë vendime, sepse janë qeshje që kanë lidhje me pasurinë. Vonesë drejtësie pastaj që është. Dhe qeshje kanë bëjë me jetën e njeriu dhe me drejtat e njeriu, dhe drejtësia vonuar gjithmonë ka qenë është e mohuar praktikisht. Kështu që nga ana tjetër kemi një lloj perceptimi gati të revolucionit kinez nga qytetarët. Qytetarët presin të spastrohet sistemi. E para nuk mund të spastrohet një sistem kur elitat politike janë korruptuara. Pse? Sepse nëse ne shohim strukturën që do ndodh këtë vit, Këshilli i Emërimit në Drejtësi do bëj listimin e kandidatëve për gjykatën e lartë të kushtetuese, por në fund fare do jetë presidenti i parlamentit që do marrë vendime për ta. Kështu që në mënyrë automatike politika i ka duar dhe kështu është bërë reforma e tillë. Edhe nëse shohim vendime që janë marrë nga KPK-ja, struktura e parë e sistemit, është e habitshme që nuk është krijuar ndonjë standard, sepse ditët e para ishte vështirë për krijuar një standard, por sot pas 100 vendimesh do të ketë një standard. Dhe duhet dim që nëse dy individë të ndryshëm për të njëjtin argument gjykohen, duhet të ketë një njëjtin vendim për të. Dhe s'mund të ketë dy vendime të ndryshme. Dhe desot ka ndodhur të ketë dy vendime të ndryshme. Dhe gjëja më e habitshme është që ka një biznes të ri në Tiranë, ka zyra avokatike që po kërkojnë për të marrë çështje për të çuar në Strasburg. Dhe mjafton një çështje të na shkojnë në Strasburg dhe të fitojnë në Strasburg, dhe kostoja për sistemin do jetë jashtëzakonisht e lartë. Për shkak precedentit që mund për shkak precedentit që krijohet. Ne të falenderojmë për kohën sot mëngjes. Afrim Krasinqi, zonja Zotrin këtu me ne për të folur mbi ecurinë e deri tanishme të reformës drejtësi dhe perceptimet e saj. Në fund, një mendim të fundit, ti vetë je optimist apo pesimist? Duhet që Shqipëria me çdo kusht të miratojë spakur përpara që shohit nëse shpreson për të shqyrtuar me vullnet për një vendim pozitiv, jo se do marrë një vendim pozitiv. Falenderoj. Mirë. Faleminderit, ndërkohë që ne do të shkëputemi për pak dhe më pas do të jemi me kolegun Neral Kodeli për lajmet më të fundit nga sporti. Mos u largoni. Okej, ja kur i kthehemi edhe një herë tjetër, ora është tani 8:05. Unë jam Blendi Sali këtu bashkë me Alona Mingën çdo ditë me ju nga ora 7 deri rreth orës
8:45 këtu në ekranin e A2 CNN. Shkova tani për sport, për rubrikën time më të dashur, le të themi kështu. Lidhemi me studion e lajmeve ku na pret Erald Kodeli për të na informuar me treat më të fundit nga fusha e sportit. Mirëmëngjesi të gjithëve. Ka patur të reja, ka patur zhvillime të rëndësishme gjatë ditës së djeshme në sportin shqiptar. Partizani bindi në testin e parë të janarit të zhvilluar në Antalya. Kryesuesit e kampionatit barazuan 1-1 përballë ekipit të Sivassporit që luan në Superligën turke. Pas pjesës së parë të mbyllur në barazim pa gola, Yasir Hasani dha avantazhin ekipit duke realizuar edhe golin e parë të kuqve për vitin 2019. Sivaspori arriti të barazonte rezultatin në minutën e 67 me një penalti të kontestuar nga ekipi kryeqytetas. Autori i golit që vullosi edhe barazimin 1-1 ishte rumuni Torre, një lojtar me një të kaluar te Udinese në Serie A italiane, por edhe në elitën e futbollit spanjoll. Partizani vijon përgatitjet në Turqi, ku testi i radhës do të jetë ai të premtes ndaj Antalyasporit për të luajtur më pas me Dinamon e Zagrebit më 14 janar. Në miqësorën tjetër turke, Kuksi u mund 2-1 nga Istanbul Başakşehir. Skuadra e Cungut e pa veten në disavantazhin e 2 golave përballë ekipit që kryeson Superligën e Turqisë, ndërsa Arber Çyrbia realizoi golin e vetëm të verilindorëve në minutat e fundit të ndeshjes. Pavarësisht disfatës, testi ishte mjaft pozitiv për Kuksin mbi të gjitha për të ndihmuar përshtatjen në skuadër të blerjeve të reja, mes fushorit Eduard Troca dhe sulmuesit Vasil Shkurtaj. Miqësorja e radhës për blut do të jetë ajo e së premtes me 11 janar përballë Rostovit, skuadër e Premier Ligës ruse. Ndërsa Partizani dhe Kuksi përgatiten në kushte optimale në Turqi, e njëjta gjë nuk mund të thuhet për skuadrat e tjera shqiptare. Moti i ftohtë në vend e ka komplikuar dukshëm fazën përgatitore të ekipeve, ndërsa imazhet që na vijnë nga stadiumi Elbasan Arena i mbuluar nga të bora janë thjesht fantastike. Ashtu siç e ka njoftuar për ditë me radhë doktoresh Tanja Porja këtu në studiot e A2 CNN, dëbora dhe ngricat kanë mbuluar pjesë më të madhe të vendit. Imazhe fantastike na vijnë gjithashtu edhe nga Shkodra në stadiumin Loro Boriçi të mbuluar nga dëbora. Moti i ftohtë me temperatura 9-0 e ka ndryshuar plotësisht pamjen e impjantit, ndërsa trashësia e borës në qytet ka arritur deri në 15 cm. Taulant Xhaka është në garën për golin e vitit në Superligën zvicerane. Mes fushorit shqiptar shënoi vetëm një herë gjatë vitit 2018, por rjeta e tij përballë Young Boysit me një goditje të shkëlqyer nga distanca është mes 12 kandidatëve për golin më të bukur. Sondazhi organizohet nga faqja zyrtare e Ligës Zvicerane të futbollit. Përveç Xhakës, në garë janë edhe ish lojtari i shpresave Arjan Çollaku, i cili luan me Schaffhausenin, por edhe shqiptarët me pasaportë zvicerane, Pajtim Kasami dhe Exon Kloqoki. Kalojmë te përfaqësuesja e 17 vjeçarëve, ku trajneri Elvin Beqiri do të debutojë në krye të kësaj skuadre në turneun Mercedes-Benz Cup, i cili do të zhvillohet në Turqi nga data 13 deri më 20 janar të vitit 2019. Skuadra kuqezi bën pjesë në grupin A së bashku me organizatorët e Turqisë, Anglinë dhe Moldavinë. Grupi B përbëhet nga Spanja, Rusia, Turqia B dhe Maqedonia. Shqipëria nis aventurën më 14 janar ndaj bashkëmoshatarëve të Anglisë për të luajtur më pas me Turqinë dhe Moldavinë. Këto ishin të rejat më të rëndësishme nga sporti shqiptar, por edhe ai ndërkombëtar. Linja për ju, Aulona dhe Blendi. Faleminderit Erald për gjithçka që na solli. Natyrisht është interesant se si ndërthuren disa gjëra, në sensin te kemi futbollin, stadiumet, por që me sa duket të mbuluara nga të bora dhe që natyrisht dorin spektaklin e tyre. Për mua më bëri përshtypje që ai s'u ngatroas pak tek Istanbul Başakşehir. Nuk u ngatroas, kapse se të ngatrohet. Tanja Porja. Po, takimi fundit me Tanjën sot. Në fakt Eraldi më ka ndihmuar me imazhet e Elbasan Arenës. Sporti është shumë ngushtë i lidhur me kushtet e motit, në varësi të kushteve të motit zhvillohen sportet të caktuara. Ne kemi përgatitur edhe në një kolazh me ndoshta është kolazh i bukur për ta parë, por ndërkohë që ai shfaqet në ekran, ne do të
flasim thjesht mbi trashësitë e shtresën e dëborës që është krijuar në territorin shqiptar. Kjo duhet të jetë Kukësit, ku ka arritur trashësia e dëborës rreth 40 cm, paktën deri mbrëm në ora 9 të mbrëmjes, ndërkohë këtu duhet jemi drejt Librazhit, po në Librazh edhe Librazhi diku ke 36 cm, do të marrë dhe gjatë ditës së sotme. Ide që rrugët janë të paktën këto pamjet pa pastruara. Nga dëbora. Po, është vetëm fillimi dhe në fakt nga media sociale kemi parë që dëbora, pra shtresa më e lartë e dëborës është pikërisht në veri lindje dhe është fiks në luginën e Drinit ku pak a shumë shtrihet dhe autostrada, rruga e Komit në sakt. Dhe ajo është zona e cila ka marrë sasinë më të madhe të rreshëve deri në 70 cm, do të vijojë të marrë gjatë ditës së sotme. Edhe pse me intensitet disi më të ulët gjatë pjesës së dytë të ditës, madje edhe gjatë ditës së premte, rruga e Kombit do të marrë sërish të shkojnë edhe Elbasan Arena, do të thonë janë imazhe që na e ka ofruar Eraldi, pra përtej kësaj bukurisë në të parë të këtyre imazheve, situata në zonat malore, në shtresat e dëborës, lartësia e dëborës është nga 30 deri në 50 cm përgjithsisht në zonat malore, ka zona ku ka arritur dhe 70 cm, pastaj për të mos folur për zonat e thella malore ku për 15 ditën e parë të janarit mund të kalojë dhe 1 metrëshi dhe është e gjitha shtresë dëbore kjo që depozitohet në zonat malore, megjithë se nuk ka sinjale për rritje të menjëhershme të temperaturave, po larg qoftë do kishte një rritje të menjëhershme të temperaturave, po do kishte një sasi shumë të madhe të ujit që do të ushqente kaskadat apo. Kjo ishte vërtet me një pikë. Ishte informacioni ekstra e siç e përkatësim çdo ditë për motin. Faleminderit Tanja, por ja moti ekstra pra me Tanjën në këto momente, ne do të lidhemi edhe një herë me studion e lajmeve, Erion Dushish atje, për të na sjell në këto çaste edhe disa nga informacionet kryesore dhe më të rëndësishme që kemi patur deri më tani këtu në A2 Siena. Ndjekim. Përshëndetje, takohemi sërish bashkë në këtë takim të fundit me informacionin. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka bërë dekretimin mbrëmjen e dieshme të 4 ministrave të tjera të propozuar nga kryeministri Edi Rama. Belinda Balluku dekratua ministre e infrastrukturës, Anila Denaj si ministre e ekonomisë dhe financave, Besa Shahini si ministre e arsimit dhe Elba Margariti si ministre e kulturës, ndërkohë nuk ka dekretuar ende shkarkimin e ministrit për Evropën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati dhe zëvendësimin e tij nga zoti Gent Caka. Burime për A2 CNN pohojnë se pas ndryshimeve në qeveri, kryeministri Rama pritet të sjellë furtunë edhe në nivelet më të ulta, duke nisur nga zëvendës ministra, drejtor drejtorie, zyrtar të tjerë. Pritet që si kriter të përdoret i njëjti si për ministrat për të sjellë një frymë të re në drejtimin e shtetit. Mendohet që këto ndryshime të mos ndodhin më parë se sa ministrat e rinj të marrin drejtimin e dikastereve përkatëse. Super grabitja e ndodhur këtë fillim viti në një argjendari në një qendër tregtare përgjatë autostradës Durrës-Tiranë dyshohet se është bërë nga një grup i cili ka goditur në të paktën 2 raste të tjera. A2 CNN publikoi dje videot e grabitjeve në një argjendari në rrugën e Durrësit dhe një supermarketi në Laprak, të cilat dyshohet të jenë kryer nga njëjti grup prej 3 personash. Protesta e të rinjve u zhvendos në auditorët e shkollave të larta gjatë ditës së dieshme, ku në disa departamente zhvilloi mësim. Studentët protestues kanë nxjerrë nga klasa shokët e tyre, e po ashtu edhe bankat. Sipas tyre, bojkoti duhet të vazhdojë deri në plotësimin e të gjitha kërkesave. Drejtues të fakulteteve ndërkohë kanë kërkuar mbështetjen e forcave të rendit për normalizimin e situatës. Filmi The Favourite kryeson garën për çmimet e Akademisë Britanike të filmit dhe televizionit, siç njihen ndryshe BAFTA. Filmi ku interpreton Olivia Colman u kandidua me 12 çmime. Filmi triumfues në Golden Globes, Bohemian Rhapsody mori 7 nominime, po aq sa drama First Man, filmi Netflix Roma dhe filmi musical A Star Is Born me Lady Gaga dhe Bradley Cooper. Fituesit do të shfallen me datën 10 shkurt. Ishte gjithçka për momentin. Nga unë Erion Dushi, mirupafshim. Faleminderit Erion, ndërkohë të japim pak minuta kohë të bëhesh gati, sepse të presim këtu në studion tonë për të vazhduar më pas dhe për të parë se çfarë ka patur le të themi në qendër të vëmendjes në mediat sociale, kështu që e presim Erionin për pak në studio, i japim pak kohë atij dhe rikthehemi sërish së bashku.
Jemi kthyer sërish së bashku, ndërkohë me vrap erdhi dhe Erioni nga studio lajmeve këtu me ne për të mësuar se çfarë është më tepër e pranishme dhe për çfarë flitet më tepër në rrjetet sociale. Unë e di që ti je më tepër nuk e di pse i ke kaq qef Edi Ramën dhe edhe kompani politikanët, po si gazetar dos ke ku shkon. Mua më pëlqen vetëm ata që bëjnë lajm, pjesa tjetër pastaj pa preferenca fare. Çapo ngjet, çapo vlon në rrjetet sociale. Po vlon vërtet. Domethënë zgjen gjakrat, zgjen gjithashtu edhe fjalët që ne nxjerrim në momente të tilla dhe i tillë janë dhe disa prej postimeve të kryeministrit gjatë ditës së dieshme për sa u përket protestës së studentëve, ku me sa duket tani më nuk është më dakord me çfarë po bëhet dhe si po pasohen ngjarjet. Në 3 postime të ndryshme kryeministri gjatë ditës së dieshme së pari ka nxjerrë dekretin ku ka miratuar me vendim të Këshillit të Ministrave uljen e tarifës së studimit për studentët bachelor me 50%, ja ku është dhe dekreti që e ka nxjerrë, ndërkohë që në të tjera postime të mëvonshme kryeministri bën me dije që disa prej studentëve i kanë shkruar atij madje duke ofenduar dhe duke akuzuar për gjëra që ai nuk i ka bërë. Dhe këtu kryeministri shkruan, dhe dua ta citoj, e dyta përsërisin shumë prej tyre, thotë me sa duket me porosi nga Nondaja ishte fjalia ku të plotësosh kërkesat. Kërkesat do të plotësohen sipas afateve të publikuara dhe sipas votimit brenda janarit do publikohet edhe pakti për universitetin që shkon shumë për te kërkesave. Ky është momenti pikërisht që kryeministri i ka dërguar mesazhe disa prej studentëve, në të cilat përmenden edhe disa prej pedagogëve të cilët kërkojnë rishfet, ku kërkohet se një prej kërkesave të studentëve duhet ta pohojmë këtu, është vettingu edhe i pedagogëve gjatë këtij procesi. Dhe e fundit për Summer Rounders, po, në atë dialog të pazakonshëm me lloj-lloj profilesh e pa asnjë lloj dorashke, siç më pëlqen mua, ishin ankesat e pafundme nga pengmarrësit që nuk lën shumicën të bëjë mësim. Kjo është e papranueshme e mund ta shtyjë mësimin në verë. Kjo është pika ku pikërisht ish kryeministri Sali Berisha, duke u referuar dhe një postimi të njërit prej studentëve që i ka shkruar me sa duket edhe ish kryeministrit, i referohet kryeministrit aktual në këtë moment, zotit Edi Rama, dhe thotë që mënyra dhe fjalori i përdorur ndaj personave të cilët ankohen te kryeministri për një problem që me sa duket nuk i takon vetëm një personi, por disave, nuk duhet të shkojë kurrësi në ofendime. Dhe ju lutem më lini të lexoj një fjali, turp, 1000 herë turp se përdor postin dhe pushtetin e tij për të fyer me një gjuhë të tillë, thotë ish kryeministri. Më poshtë ai poston një mesazh të njërit prej studentëve, ku akuzon njërin prej pedagogëve të tij për marrje rishfeti dhe nga ana tjetër thotë që kryeministri Edi Rama nuk do ta bëjë publike këtë fakt, edhe i kthehet studentëve duke i poshtëruar ata dhe duke ofenduar me lloj-lloj fjalë të mundshme. Pra, si thua në formë digjitale, ish kryeministri Berisha del në krah të studentëve, protestuesve, siç thotë. Ka dalë gjithmonë në fakt, gjatë gjithë postimeve të tij të Kjo ka politikë. Opozita ka dalë natyrisht kundër qeverisë, kështu që diçka e pritshme. Një tjetër ngjarje që na ka prekur të gjithëve këto ditë, përveç se në Tiranë, ku mezi po presim të shohim Borën, ta filmojmë, ta nxjerrim në rrjetet sociale, Bora ka dalë gjithandej dhe në shumë qytete të vendit ka shkaktuar edhe probleme madje. Një problem i tillë është hasur edhe gjatë ditës së dieshme në rrugën e Kombit, kur sikurse poston Julian Deda, njëri prej aktorëve tani të njohur të estradës shqiptare, dikush i ka dërguar atij një video ku tregohen pamje reale se si janë të bllokuar në rrugën e Kombit dhe ku nuk është marrë asnjë mas për pastrimin e këtij aksi rrugor ku duhet ta përmendim është me pagesë. Një fakt që duhet ta përmendim, sikurse e ka ripostuar ai në një tjetër video të mëvonshme, është bërë pastaj pastrimi i rrugës së Kombit dhe lëvizja ka vazhduar e lirë. Ja ku është edhe postimi i dytë që i referohet zoti Dej. Por ka patur ndalesa. Ka patur ndalesa mbrëm, ka patur ndalesa, edhe mua më vjen informacione gjithashtu. Edhe për mbrëm, njerëzve që në orët, po themi 3 të mëngjesit, kanë pasur vështirësi për të kaluar rrugën e Kombit. Dhe çështja pastaj bëhet më interesante, do ta quaja, për shkak se tani me pagesë 5 euro, premtimi është, se thua marrëveshja është, që rruga do të jetë gjithmonë e hapur, e kalueshme dhe e sigurt. Mirë, por ne duhet ta përmendim edhe këtë fakt, që edhe në shumë vende të tjera europiane, në raste të sasive të mëdha të rresheve të dëborës, ka gjithashtu vonesa. Ne në fundit duhet jemi të gjithë realistë kur vjen puna te kjo. Ne nuk e dim se sa ka qenë pikërisht në këtë momente kur është bërë denoncimi i rrugës, por gjithmonë duhet jemi në rregull. Dhe për ta mbyllur pastaj, këtë ndryshon rrjeti social nga gazetaria. Po. Meqense jemi në ditën e 10
të mungesës së lotove dhe kazinove. Pse i pas ke numëruar, po mirë ke 10 janar. Po i shkruan me gozhd. Po çfarë të ndodhi? Unë nuk kam që t'ju tregoj këtu sepse ishte një cilësi e të dobët, por ishte një meme që qarkullonte në rrjetet sociale dhe thonte, meqense u bën kaq ditë që na mungojnë lotot edhe bastet, kanë vënë bast me gjyshën time, nëse do të bjerë sonte bordë të tjerë. Dhe kush e fitoi bastin apo? Sa duket gjyshe. Gjyshe, sepse gjyshet i dinë më mirë. Jo, gjyshet i ndajnë kështu, mua më dhemi kockat edhe patjetër që do të bjerë. Po, edhe kjo është. Gjysheja ka dëgjuar edhe këngën Macja le të lahet. Mirë, faleminderit vërtet. Do të shkëputemi për pak dhe më pas do të jemi me dy aktorë, Ledion Zoi dhe Anila Ballën për të folur dhe për të promovuar një shfaqje që do të ngjitet sot në skenë. Kështu që do të keni një opsion të mirë për të kaluar mbasditën dhe darkën tuaj. Por na ndiqni. Ja kur i kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, në ekranin e A2 CNN, unë kam kënaqësinë bashkë me Olonën që të mirëpresim këtu në studio dy aktorë, ata ngjiten sot në skenën e teatrit kombëtar tek Art Turbina për komedinë Këm zbathur në park. Janë me ne Anila Balla dhe Ledion Zoi. Mirëmëngjes. Ju keni zgjuar pak herët sot apo kohë shfaqje? Ne kemi zgjuar pak herë. Ju më të mirë të pumbeni gjithmonë, vetëm në zgjoni. Shkëlqyeshëm është për fakt ja vlen të zgjoni herët, sot është dita e rikthimit në skenë. Kjo komedi është vendosur vetëm 2 ditë në muajin dhjetor. Unë pata fatin të vit ta shoh, është edhe dua ta rekomandoj për gjithë ata që na ndjekin se është me të vërtet një komedi super e bukur, me regjinë nga Lorin Terezi gjithashtu, dhe ju të dy e disa aktorë të tjerë në skenë. Si po ndjeni tani në këtë rikthim, është sonte? Po, është nga që ishte vetëm 2 ditë për shkak dokumentacioni klauzolës që duhet ta jepnin vitin e kaluar dhe duhet ta rivin si vjet. Kjo është vënia e vërtetë, po them. Po kjo është vënia, po duke qenë se patë përjeton një emocion shumë mirë dhe në datën 2 dhjetor kur patën premierën. Kjo është akoma edhe shumë emocion sepse kemi përgjegjësinë e saj atyre 2 ditëve që lançuam, ta mbajmë në atë standard ose ta çojmë diku, se duke ulur më poshtë bie. Ti je akoma në formë të mirë për 9 kate. Le të futemi pak në temë. Kjo është një komedi e Neil Simon, një komedi amerikane në vetvete, flet për një çift të ri, të cilët kanë më në fund një apartament me qira në një kat shumë të lartë pa ascensor. Dhe kur hyn në skenë, të gjithë hyn duke dihatur. Po në fillim të gjithë janë të këputur para se nuk kanë mësuar me atë nëntkaçe, sepse është sapo mund të themi që është modernizimi i familjes në botë, domethënë filluan çiftet e reja shkëputeshin nga prindrit dhe është ajo mos përballja e parë. Përballja e parë është që mjafton që këta të jetojnë vetëm, le të jetë dhe në mal, le të jetë dhe në hënë, po vetëm ta janë vetëm. Në momenti i parë që ta mendojnë që këta janë vetëm. Pastaj kur fillojnë dita ditës që do ngjiten ato 9 katet, aty fillojnë që janë kanë bërë gabimet e parë. Çfarë për personazhin 8 kate. Janë 8 kate. Nuk i numëroj ato shkallë të hollë. Dhe këtë është personazhi i yt e thekson këtë vazhdimisht. Ajo është aq e dashuruar me shtëpinë se që gulmon që janë 8 kate plus lobi dhe jo 9. Nuk ato nuk quhen ato. Shkallë Na trego diçka për personazhin tënd. Kori është shumë entuziaste për jetën dhe do ta jetojë atë në çdo sekond. Dhe dashuria që ka për Polin reflektohet në çdo gjë që ajo bën. Dhe duke qenë se u martua tani dhe mendoj që mbylli atë kapitull me jetën e vet, do të bëj një mbledhëri të lezetshme, do të bëj një celulare nuk ka problem. Kjo tregon që jemi drejt për drejt. Ta ti zgjosh në 8:30. Po s'kishim provën. Po jo, po duhet ka zile çdo gjysmore. Kjo është tjetër çështje. Sa i vështirë zgjimi. Dhe do të bëj një mbledhëri me maman dhe me komshiun që është në 40. Dhe kjo mbledhëri është pak e çuditshme sepse ashtu si Kori dhe Poli janë tipa të kundërt, edhe mamaja dhe komshiu janë po ashtu tipa të kundërt. Duhet thënë që mamaja luhet nga Ermira Gjata dhe komshiu luhet nga Ardianci Argan. Të dy shumë të mrekullueshëm që kemi marrë shumë. Me vërtet ata krijojnë situata. Po shikojnë diçka nga promoja e shfaqjes. Po Këm zbathur në park dhe Zona Gjata në rolin e mamas tënde. Vjera jote pra foli, që të keni këtu. Dhe sigurisht edhe komshiu
komplet ekscentrik që vjen nga kati 10 ose i 9 plus lobin, siç e quhen ti. Po janë pra dy çifte në skenë. Si ishte për ju që të punoni me dy aktorë të tjerë të një brezi tjetër? Janë dy breza, dy çifte? Eksperiencë fantastike, sepse kemi marrë shumë, sado për zysh mira ka qenë zysha jonë, pas profesoresh në akademi, dhe nuk është se ka qenë shumë e vështirë komportimi me zyshët. Po da me Zotin Velasco, me Ardian Cergën, që edhe një aktor shumë i suksesshëm. Po, unë jam ndjerë shumë i kënaqur nga të dy më kanë dhënë, secili në atë mënyrën e vet, po nga të dy kam marrë dhe ndiem shumë kënaqur që më realizova një rol për krah dy aktorëve që pothuajse kanë shkruar historinë e kinematografisë apo teatrit shqiptar. Si ka qenë le të themi reagimi i publikut me ato dy shfaqje që ju keni vënë? Shumë më thënë një sekret tani. Në provë gjenerale, morëm vetëm ca miq, morëm jam 50 veta, do të thotë që ishin prindrit e Nilës, po prindrit e Nilës, një dy shokë mi ose prindrit e Nilës ishin shumë pak një 50 veta se për testuar ato, se komedi, po ne ishin futur 50 veta në provë gjenerale, u futëm, nuk qeshin njëri. Nuk që në momentin që kolegu Marcel Greva thot batutën e parë që shko se ju jeni një çift i ri që jeni një çift i ri, pyet Korin, i thot po, i thot nga e morë vesh, po shikoj shumë dokumentar, krijon batutën. Edhe deri në atë moment në provë gjenerale në premier filloi qeshi publiku, shkrim të gjithë ishin tërë ngrirë, sepse i soll njerëzit në provë gjenerale, e të gjithë nga që u pëlqente dhe ishte se ky tekst ka një gjë të mirë që nuk ka banalitet. Nuk ka pikën e banalitetit, është shumë intelektual. Unë isha me djalin 7 vjeçar dhe patjetër është për gjithë familjen. Ka një kulturë shumë madhe, teksti është nuk e di, edhe përkthimi që kanë bërë Nila bashkë. Ne kemi një pjesë sherrri aty dhe gjatë gjithë kohës që bënim prova, ne ishim kështu, domethënë dramatik, me lot, me qyre, domethënë si mundem të ndajmë tani. Dhe kur publiku filloi të qeshte, që në batutën e parë që Ledioni thotë, o bo, që nga komedi. Ishte një domethënë ne kishim harruar atë se kur e merr tekstin dhe lexon për herë parë. Shumë vështirë, komedia shumë vështirë. Sa keni punuar me personazhet tuaj? Sa keni punuar me personazhet tuaj? Po jam punuar gati 2 muaj, po gati 60 ditë, po ka pas 60 ditë punë. Duket shumë pamje të parë sikur në komedi pakte për një publik të thjeshtë, sikur komedia është shumë e lehtë për ta realizuar sepse në fundit ka humor, ka batuta, në fundit gjithkush mund ta bëj. Ju si jeni ndjer në këtë aspekt, në këto personazhe? Unë jam ndjer mirë sepse edhe personazhi, mosha e personazhit apo specifikat që mund të kishte personazhi më shkonin deri diku. Deri diku më vinin me psikologikun, përshtateshin, deri diku mundohesha unë të përshtatja. Unë kam shumë vështirë komedinë. Shere 2 që luaj komedi. Vetëm era 2, se u bërë kaq kohë tani që vite që po, që nga çifti shqyre që. Po, ku çifti shqyre që kanë luajtur komedi, kjo shere 2 që kanë luajtur komedi, se gjithmonë kanë qelluar role tipike dramatike me elemente komike, domethënë që mund të ketë pasur element komik, po jo që një komedi nga fillimi në fund qeshi publiku. Do të pyesja gjithashtu, gjatë kohës që kjo shfaqje, që kur shkruar deri tani që luhet, kanë kaluar dekada të tëra. Po. Gjithashtu e kemi shpërngulur për te Atlantikut, nga New Yorku e kemi sjellë në Tiranë. Kështu që gjithashtu duhen gjetur pikat e përbashkëta, të cilat I flasin publikut sot. Dhe kam përshtypjen se sot është koha në Shqipëri kur kjo I flet publikut. Po, është absolutisht shumë e vërtetë, shumë e vërtetë. Në Amerika viteve 60 është pikërisht kjo Shqipëri tani, një Shqipëri tranzicioni, ishte atëherë ishte një Amerikë tranzicioni se sapo kishte dalë nga periudha e bandave Al Capone, që ishin të fortët e asaj kohe, si shemin e tani. Ai kena koha. Mi duhet, pjesë e shoqërisë dhe ata. Ata nuk vinë në teatr, kështu që fol lirë. Nuk mund të vinë, të vinë edhe të investojnë, s'ka problem. Dhe pothuajse Shqipëria në këtë periudhë tranzicioni është duke formuar bazat e shoqërisë, me të thënë drejtën, një çift ose një familje është ajo që ndërton bazat e shoqërisë. Nuk është se është komshiu ose familja vetë. Komshiu ka familjen e vet. Po nuk është shoqëria midis komshiu që ndërton. Dhe nisht, ajo që më pëlqen mua është kjo dashuria në dy kohë. Pra ta shikosh dashurinë si një çift I ri në të, po themi, të 20-tat e tyre apo në fillim të 30-tave të tyre, dhe një çift pastaj që janë në fillimet e moshës së tretë, e që dashuria në secilin prej rasteve është po aty dhe interesante. Në fakt kjo mbledhëria që bën Kori është pak nuk përshtatet shumë me realitetin shqiptar, se nuk ndodh shumë që në Shqipëri të bëhet kjo mbledhëri.
Por kjo vjen si një situatë shumë e bukur dhe pranohet shumë kollaj nga që Kori prezantohet si personazh që nuk i mendon aq thellë gjërat dhe të rri shtator të mendohet gjatë. I vjen një ide në mendje dhe e bën. Kjo mbase është pak jashtë realitetit shqiptar, por gjithë pjesa tjetër pastaj rrihet shumë bukur dhe aty ku dramaturgu do të dali, edhe ku regjizori gjithashtu do të dali, është që për bashkëtesën duhet të përshtatemi dhe duhet ndonjëherë të heqim dorë nga diçka që të funksionojë marrëdhënia. Mëndën autori thotë që nuk ka asgjë perfekte, mjafton që të kemi një common sense sado minimal, që ne të vazhdojmë jetën përpara. Pra mund të ngjiten për dashurinë edhe nën kate. Po, s'ka absolutisht. Do të thotë që në martesë enët nuk lahen vet, çorapet nuk blidhen vet, gjitha këto gjëra do. Ti po flet nga përvoja e këtij personazhi. Patjetër, sigurisht. Mirë, ju do ta bëni këtë sakrificë, do ngjisnit nën kate për dashurinë? Jo, unë nuk do e bëja. Po sigurisht. Po çam sot. Ja, thuhet e vërtetë. Ti Alba do e bëje, ka thënë. Do ta bëj? Unë e bëj. Po, Nila Nila duhet jeton në katin e dytë. Jo, unë jetoj në katin e 5. Po, deri dikush. Në katin e 5. Mirë, tani në fund do doja ta jepit një arsye të dy pse duhet vim në teatr dhe të ndjekim. Vaj, të qeshim të gjithë. Kur janë shfaqjet, nëse mund ta theksojmë orarin dhe ditët e shfaqjes. Nga sot deri dielën, domethënë. Kam përshtypjen që është janë 2 javë rresht, po të duhet ta ndajmë. Pra dhe njëjtë të premte të shtunë dhe të diel, 4 net rresht. Ora kur fillon shfaqja është në orën 19 të Dhe biletat gjenden tek Art Urbina. Okej, super. Unë ju uroj shumë pak. Patjetër. Duhet falenderoj Ministrinë e Kulturës, Bashkinë dhe Teatrin Kombëtar. Po. Falenderime pafund. Duhet të nuk harruat. E rëndësishme është që bëhet teatr dhe luhet teatr dhe shikohet dhe shijohet. Është shfaqje e mirë, është më e rëndësishme. Faleminderit që ismë ne dhe vërtet suksese. Lejon Zoi dhe Anila Ballazi, zotërin sot. Mirë, shkëputemi për pak minuta publicitet, rikthehemi sërish për përshëndetjen e fundit bashkë. Takojemi sërish tani në takimin e fundit, në fakt, si pa kuptuar vjen fundi i emisionit, mbasi kemi kaluar mjaft, kemi trajtuar mjaft tema, kemi patur mjaft të ftuar, ndërkohë që ora është 8:42 minuta dhe do të lexosh më duket komentet e fundit që kanë ardhur. Po, dy nga komentet që njerëzit na kanë lidhur me temën, jeni optimist apo skeptik në lidhje me reformën në drejtësi? Kishte pyetje që kishin për ju në rrjetet sociale, këto vijnë nga Facebooku. Argjendi shkruan thotë për 27 vjet reformat janë realizuar duke zvendësuar njerëzit me disa të tjerë. Shumica e këtyre nuk kanë mundësi ta bëjnë detyrën sepse duhet bëjnë zakonin, një syqor dhe një veshurdh dhe para sa të mundin. E shoh shumë të vështirë se drejtësia mund të jetë fort si çeliku, sepse padrejtësia ndërkohë është si makineria e hekurthyesit. Ka aq shumë padrejtësi sa njerëzit nga frika, interesi, stresi dhe biznesi po anojnë nga padrejtësia. Kam përshtypjen që aty përdor edhe një nga linjat e Tirana Jon të këngës. Skeptik shkruan Eduardi, nuk ka reformë nëse nuk dëshkohen realisht me ndjekje penale prokurorët dhe gjykatësit që kanë patur pasuri në kurrizë të drejtësisë. Për mendimin tim, procesi që po serviret tani mund të quhet maksimumi një lavatrice. Mirë, pra duket që janë pak skeptik le të themi teleshikuesit tanë, por megjithatë do të shikojmë sepse është një argument që do të sjellë mjaft lajme dhe gjithçka ju do ta shikoni pas shuruar në ekranin e A2 CNN. Duhet ndajemi këtu në fakt sepse duhet kalojmë më njëherë dhe linjën tek ditari, do të jetë Alba Lishani që do t'ju shoqërojë dhe t'ju informoj. Ne bashkë natyrisht lëm takimin sërish nesër. Është e premte nesër. Është e premte po? Është e premte nesër. Kishte java jonë e parë, po përbyllet nesër. Do ta mbyllim nesër, do bëjmë një përbledhje të asaj çfarë ka ndodhur si jemi ndjer së bashku dhe me teleshikuesit. Por gjithsesi nesër në orën 7 mos harroni do të jemi këtu duke u pritur dhe përqendruar dhe për të kaluar ditën tonë, ditën tuaj. Ju falenderojmë për vëmendjen. Shihemi nesër.